Para disa kohësh një ministër i brendshëm në Shqipëri ka thënë që kemi 35 deri në 40 organizata kriminale. Po unë besoj se është ministri i brendshëm. Për mua mund të jenë edhe më pak, edhe 30. Pse? Të tjerët nuk e kanë quajtur lukrative, ëh, fitim prurse shumë të rinj, po janë ande, janë tashuar ande. Për shkak se ky është një krim që nuk e fillon, e gjen dhe e përfundon në Shqipëri, por e lidh, është një network i madh. Krimi shqiptar e nis këtu, e shikon në Antwerp, e shikon Dubai, e shikon Ekuador, në Bolivi. Bachelorin atje. Është një diskotekë madhe në mes të Kolumbisë, Albania. Albania. Po, në kryeqytetin e Bogota. Albania. Bogota, Kolumbisë, diskotekë Albania. Në trekëndëshin që prodhon 94% kokainës në botë, ne kemi 5000 veta shqiptarë që banojnë. Që banojnë. Që do të thotë Peru, Bolivi dhe Kolumbi. Kolumbi. 5000 veta. Ekuadori është më veta. Ekuadori është kontingjenti i shqiptarëve të cilët rrinë, presin mallin që vjen nga vendi i origjinës dhe pastaj sigurojnë nisjen e transportit drejt Evropës. Po Ekuadori prodhon shumë pak, pothuajse as pak kokainë vet. Por ne i kemi më shumë këtu. Dhe fakti që kemi diskoteka, kemi biznese në gjithë ato vendet e trekëndshit kokainës, në trekëndshit zjarrit që quhet, për këtë lloj veprash penale, do thotë që ne jemi ngulur mirë dhe aty. Domthon kemi siç janë çunat e Londrës, kemi çunat e Kolumbisë, çunat e Bolivisë, Peru. Dhe shikoni pra, kur filluam me atë vështrimin histori, erdhëm në 97, e tani ne kemi arritur që zëm një përqindje shumë të mirë të volumit ndërkombëtar të kultivimit, transportit dhe shitjes, por nuk jemi ne të parë. Ne jemi nën kontrakt.